Ndeshja e Republikës Çeke dhe Shqipërisë, e cila u luaj ditën e djeshme në Prag, dhe ishte e vlefshme për Ligën e Kombeve, e cila shoqëruar me përplasje të tifozëve shqiptar dhe atyre çek. Shkaqën bërë thirrjet Kosovar-Serbi nga tifozët çek dhe simboleve antishqiptare. Tifozët vendas kanë vendosur flamurin serb me hartën e Kosovës dhe kanë përdhosur tre flamuj kuqezi duke i kthyer me kok poshtë. E mirëhershëm pas kësaj ka qenë reagimi i Federatës Shqiptare të Futbollit dhe thuhet që koret raciste dhe përdhosja flamurit shqiptar janë të patolerueshme dhe nuk i takojnë fushës së futbollit. Ky akt i rënd përbën një sulm të hapur ndaj vlerave të futbollit dhe respektit mes kombeve. Thuhet në deklaratën e saj, duke vijuar se ajo dënon fuqimisht çdo formë racizmi dhe fyerje ndaj simboleve kombëtare dhe do dërgoj një notë proteste në UEFA duke kërkuar masa të menjëhershme, sepse futbolli është një lojë e cila bashkon dhe unifikon gjithë popujt duke promovuar barazin dhe respektin për të gjithë, pavarësisht kombësisë apo përkatësisë etnike. Shqiptarët si pjesë e familjes së madhe futbollistike do të qëndrojnë gjithmonë në mbrojtje të këtyre vlerave dhe nuk do të tolerojnë asnjë formë racizmi apo urrejtje, duke dënuar me forcë çdo kënd i cili tenton të përdhos bukurinë e këtij sporti. Kjo ka qenë deklarata e FSHF-s. Ju thash dhe pak më përpara se do kemi mundësinë të lidhemi me një nga tifozët i cili ka qenë brenda stadiumit dhe e ka ndjekur ndeshjen, Gentian Alimadhi, jo si avokat sot, por si tifoz të kemi në këtë lidhje live. Gentian, të përshëndes, faleminderit që gjete kohë. Mirëdita juve. Tani, nuk dua të ndalim vetëm te simbolit, sigurisht do të pyes pak edhe për ndeshjen, por me që e mbylla me deklaratën e FSHF-s për gjitha këto ngjarje të paprecedenta, si është e vërtetë agenti? Çfarë ka ndodhur ditën e djeshme në fush? Dhe në stadium po ashtu. Por për sa i përket stadiumit, ju e thatë shumë mirë, ishin këto flamurët, unë i pash, isha bashkë biles me disa njerëz të cilët ja u referuam atyre hostes ata që rinë në stadium për sigurimin të stadiumit. Adeptit janë dhe i thamë që shiko që apo ndodhë atje dhe i treguam videot dhe fotografit dhe ata me njerë morën masa dhe i hoqen. Në fakt, kjo ndodhi kur mbaroi pjesë e parë. Në fakt, në pjesën e dytë ato nuk ishin më, ato simbole të përdorosura nuk ishin më dhe ndodhi ajo që ndodhi. Tani, në qoftë se Federata do përfitoj nga ky rast edhe për të pasur një përfitim, do ishte bukur për ne, sepse nga ana rezultati ishte i dobët. Pra, duke futur në diskutimin se çfarë ndodhi në fush, ndodhi ajo që u ribaltua, u kthye mbrapsht ajo histori që ka ndodhur me check-in në eliminatorët evropianit, besoj. Kam qenë në Tiranë kur fituan 3-0 ndaj tyre. Dhe Çekia pati të njëjtën approach, të njëjtën përqasje, të njëjtën qasje ndaj nesh, ashtu që ne patëm dje me ta. Pra ata në nënbesuan, ne fituam. Të radhën pasi në nënbesuam ne dhe fituan ata. Ata vërtet ishin përgatitur shumë, ata gjithmonë në letër kanë qenë më teknik, ekip më i përgatitur se ne. Na kanë marrë hakun, Genti, nëse mund ta quajmë kështu, se po dëgjoja pak me krahasimin që bëre për ndeshjen në përballjen e fundit Shqipëri-Çeki. Na kanë marrë hakun, mendon, në të njëjtën monedh, në fush, kësaj herë? Patjetër, ishte marrë haku, do të thënë ishte kthimi i dinjitetit për ta, dhe e kuptua në fush, ata ishin të përgatitur maksimum, sikur të ishte një finale botërorit. Kurse ne kishim shkuar në një ndeshje ku mbas një barazim do e merrnim, domethënë kjo ishte mentaliteti, besoj që karakterizoi mentalitetin e futbollistëve tan. Ata normalisht, siç e thash më parë, në letër janë më të përgatitur se ne kemi fituar me zemër, e kemi fituar ndeshjet me ata duke ju prishur lojën atyre, pra duke bërë presin. Kurse dje i lam të bënin atë që donin dhe ata, unë them drejtën, e prisja një fitore biles edhe më të rëndë, e prisja duke parë ndeshjen tonë me Gjorgjinë në fush, radhën e erën e fundit, e prisja që mund të merin hak me një rezultat në gjashëm e tonin, pra 3-0, por edhe mund të atë e kalonin, të them sinqerisht. Me gjitha të, unë erë dhe me tim shoqe edhe për të parë Pragën, më mungon të si qytet, edhe për të ndjekur normalisht edhe kombëtaren tonë, e të them një batut që dëgjova dje nga time shoqja, është kur pa një qytet kaq të bukur si Praga, që është një qytet unik, tha, është gjunaft të fitojmë me këta këtu në shpinën e tyre, domethënë këta e meritojnë të fitojnë. Kështu që e po e mbyll me kaq për sa i përket
statutave të tyre shoqja. Po pse u pse u zgënjyet? Çfarë vutre se ti the edhe pak më përpara që ti e prisë një lloj rezultate të kësaj natyre madje edhe më të thelluar në sa i përket edhe fitores nga ana e çekisë. Çfarë ndodhi në fush që e morën këtë lloj persie? Kush e gabuam ne apo ishim më të përgatitur ata? Të dyja bashkë. Bashkë. Të dyja bashkë. Unë fajnë e vë mos përgatitës tonë. Në ndeshjet fitojmë mbi gjitha dhe me mentalitetin. Pse ne në Evropian lozëm fort, lozëm bukur me disa skuadra siç mund të ishte Kroacia dhe Spanja. Nuk po flas për ndeshjen me Italinë sepse atje performanca ishte pak e trembur si pak e trembur, domethënë nuk ishte si ajo djeshme, por ishin të trembur nga pra ishin në subjekt në soggezione, domethënë ndaj Italisë. Kurse dje ishte thjesht një nëbesim, mund ta themi, duke ditur që kemi barazuar këtu 1-1 në eliminatorët e Evropianit dhe kemi fituar në Tiranë 3-0, kjo i bëri ata futbolistët tanë të ndjehen tani nuk më duhet faje, ai trajneri ka dhënë atë vetëm, këtu e kanë fajin lojtarët që i nëbesojnë gjërat, bites në një intervistë së pash të Elsit Hysajt, ai e pranoi dhe në farmase pranoi edhe inferioritetin ndaj skuadrës tonë, duke thënë që ata lozën sikur lozën me Spanjën. Okej, dhe ti duhet të përgatitesh sikur lozën me Brazilin, çali dhe ka. Çdo ndeshje duhet lozu. Ti mendon që e kanë nënvlerësuar kombëtarja jon për ta kuptuar pak të paktën nga reagimet që ke ndjekur, ti mendon që e kanë nënvlerësuar çekin apo kanë nënvlerësuar faktin që është rëndësishëm mentaliteti me të cilën hyn në fushë. Po. Pra, kur ti hyn në fushë dhe lojtarët me të cilët ti mendon që janë të pa thyeshëm. Flas për Bajrami, flas për nuk me sfushorin që los me Interin, që me harrova emrin, Aslanin. Ta duhet të kyçe të skuadrës, që motori i skuadrës, pra pash një lloj mefshje, pash një lloj ngatësie, pash një lloj mosdashje për të vajtur për të luftuar për çdo top. Lëviznin, domethënë një qofse tani mësuat futem në teknicizëm sepse nuk jam teknik, por lëvizja pa top është shumë e rëndësishme për çdo lloj ndeshje. Pra të tanët nuk lëviznin pa top, që ata arrinin në vend dhe prisin topin. Shumë herë çdo lojtar i mbrojtjes para se të pasonte apo dhe portieri para se të pasonte topin, shifto do ku ta çoj topin. Ndërkohë që nuk lëviznin pa top, kurse në çdo dy luftim ata gjendeshin kundërshtarët ju shkonte topi dhe topa në parë që kapnim ne, ju shkonte topi gjithmonë aty. Pra sepse lëvizin dhe pa top dhe ishin shumë të fizikisht më lart se ne. Më vjen keq, ju tha, më vjen keq për tifozërin, sepse herë të parë pas tifozëve filluan të linin stadiumin edhe 10 minuta para ndeshjes. Pra kur ti mund të humbasësh një ndeshje, ashtu siç humbëm në kampionatin evropian. Po ama nëse los fort, nëse los me dinjitet, nëse bën gjithçka në pushë, tifozët janë të kënaqur, tifozët janë aty, të mbështesin gjithmonë, edhe të vuajnë bashkë me ty, e të dëshpërojnë bashkë me ty. Rasti i ishëm ishte një ndeshje miqësore. Do të ishte një ndeshje miqësore dhe duhet të shitej përgatitja fizike. Ne duhet të japim rëndësi këtij kompeticioni edhe duhet që të bëjmë pamundrën për flamurin dhe për tifozërinë e shumë që ishte prezente në stadium. Megjithatë, shpresojmë që të tjera të marrin veten. Nuk e di, do ishte mirë ky kompeticion edhe për të pas një akses më të thjeshtë për botërorin, kështu që është rëndësishme që ëndra jon e ardhshme, që është ajo e radhës, që është ajo pikërisht e të marrë pjesë në një kampionat botëror të realizohet edhe gjithë shqiptarët, të paktën në brezi im edhe brezi fëmijëve tanë, të shijojnë edhe këtë në botëror. Gentian, të pyes pak për tifozët, si ishin vendosur? Kishte shumë tifozë shqiptarë që kishin ardhur për ta ndjekur ndeshjen në Çeki? Kishte goxha tifozë shqiptarë, unë isha tek ajo tribuna mbas portës, ngjitur me ato të flisave, ngjitur me pjesën e tribunës dedikuar tifozëve po, të ultrasve të vërtet. Po, se flisat nuk mungojnë në asnjë ndeshje, ku do të jetë. Gjëja që më bëri përshtypje edhe gjithmonë ka bërë përshtypje
po dhe kësaj radhe do më thënë që ishim në humbje, që ata nuk kanë pushuar pa festuar as edhe një moment. Gjithmonë me ato daullet, gjithmonë do më thënë, ka qenë një gjë që këta lojtarë nuk mund të ankojnë për mbështetjen e tifozërisë. Sepse ata kanë qenë aty në çdo moment, ata nuk kanë parë ndeshje, ata kanë vetë kanë kënduar, i kanë dhënë daullet, kanë bërtitur. Ata kanë qenë shpirti ndeshje dhe vërtet ata mbajnë gjallë ato tifozëri që mund të jetë pak më qetë edhe që gëzon vetëm kur bën gol. Kur bën gol. Kjo është gjë absolutisht grupet tifoze plisa, sidomos janë njëri prej tyre që kemi pasur dhe her pas herë në studio sa herë kur ka patur ndeshje dhe këto thon ata që ne nuk kemi dhe ne nuk shkojmë për të mbështetur kombëtarin shqiptar vetëm atëherë kur është në pikën e saj më të mirë. Ne kemi qenë prej vitesh atje për t'i dhënë dorë, për t'i dhënë mbështetjen tonë, sikur është mirë, ashtu dhe kur është keq. Gjente do të pyes edhe diçka, të lutem, duke qenë se unë në hyrje lexova që gjithashtu kishte edhe disa thirrje Kosova është Serbi. Ma konfirmon dot, i ke dëgjuar këto thirrje brenda stadiumit? Jo, unë që nga ana tjetër ku ishin flamurët, pra kisha përballë, prandaj edhe unë i fotografova ato, ishte një flamur flamur ngjitur me ata shqiptarët, ishte edhe një flamur Kosova Serbi me flamurin serb. Por të them të drejtën, nga që isha afër, siç e thash, plisave dhe tifozërisë shqiptare, nuk arrija të dëgjoja sepse nuk arrija të dëgjoja thirrje të tilla nga ana tjetër, të them të drejtën, nuk mund ta konfirmojnë gjë të tillë. Tani nuk e di a e kanë bërë çeket këtë për të provokuar tifozërinë shqiptare, duke ditur kush janë pikat tona të dobta. Ata e bën me shenja, ne bëjmë i shajm nga të gjitha anët serbët në çdo ndeshje, ose se kuptojmë megjithatë në rregull. Nuk besoj që të ke pas thirrje, edhe po pati pasur mund të ketë pas ndonjë të infiltruar tifoz serb në stadium që ka dashur provokoj, sepse tifozëria çeke më duket duke disi e qetë, në qofë se kanë përre, kanë për këshu thjesht për... Po mirë, nuk dihet nëse këta kanë qenë tifoz, pra unë e di që pra stadiumi ndahet në tifozët shqiptarë dhe në tifozët e të dyja grupeve, të cilat janë në lojë, për kam fjallin, dihet nëse kanë qenë Çek, apo mund të kejtë qenë Serb të cilat jetojnë në Çekia, apo kjo informacion nuk është i ditur? Ta kontrolloj dokumentet e identitetit kur hym në stadium. Jo, pyeta mos është diskutuar mes tifozësh, sepse kur del një lajm i kësaj natyre, edhe mund të diskutohet, ndaj të pyes. Është thjesht një supozim im që mund të ketë qenë kushdo në atë që ka vënë ato flamur tonët me kokposh edhe me kryqin. Me që ishte një flamur serb, mund të mendoj që është edhe një serb. Në praka shumë shqiptarë, unë takova miq që janë të martuar këtu, jetojnë këtu me familje, pra bënin tifo për të dyja skuadrat, mund t'i themi, dhe që për vitesh jetojnë. Kjo nuk ndalon faktin që mund të ketë shumë serb që jetojnë në Pragë. Praga është një qytet kozmopolit që pret shumë njerëz, domethënë, edhe kështu që nuk dihet komësia. Unë mendoj që supozoj që mund të qenë tifoz serb, edhe nuk mendoj që çekët, një popull i qetë si çekët, të shkojnë aq larg edhe të provokojnë mënyra të tilla, sepse nuk kanë ndonjë fitime, nuk kanë një ndjenjë të tillë urrëti ndaj shqiptarëve. Këtë mendoj unë, domethënë, është një supozim imi pa pasur prova dhe fakte. Edhe një detaj tjetër, kur mbaroi ndeshja, si ikën tifozët shqiptar, ikën të pikëlluar apo e vazhduan festën e tyre, se gjithsesi pati një ndeshje, u dhan emocione? Kur edhe këtë gjë, sepse unë duat i shofshim këto momentet, shikoj ato portretet e çdo tifoz shqiptar kur deli shkurat e tyre, shprejt e tyre, dhe kur arre që shqiptarët përgjithsisht janë të qetë. Janë të qetë edhe kur në para se të bërën të ndeshja, fillon të kisnin, janë shumë të qetë edhe të gëzuar, sido që të janë gëzuar për faktin që morën pjesë në një ndeshje të tillë, që e mbrojtën, pra që e bën detyrën e tyre, pra e mbrojtën në kombëtarin shqiptare, dhe kur erdhën ata lojtarët në fund të ndeshjes që afrohen tek ajo pjesa e tifozëve, edhe pse këtu do bëj një kritik ndaj tyre. Nuk e kuptoj pse nuk afrohen, edhe pse tifozët i thoshin afro për t'i salutuar, ashtu ata nuk afrohen ri larg sikur t'jen të friksuar nga tifozëria. Tifozët dëshin të mbështesin dhe të afroheshin më afër pjesës ku ata rrin, pjesës stadiumit, por sa ata nuk pra shqiptarët i pash megjithatë të qetë, edhe rrugëve jashtë stadiumit i shifja që qeshin, bënin batuta gjëra, dhe mbas edhe të fitemi rasenjato, mbas edhe të
të dorëzuar për para një superioriteti, një supremacie teknike dhe një lojë të bukur të çekëve. Që tregoi Çekia. Na vjen keq për të tana që nuk arritën të jepnin atë që dinë të bëjnë, nuk dhanë maksimumin e tyre, por tifozët e që tjetë i pash të qetë dhe nuk i pash a i të pikulluar. Gjithsesi, Gentë Urojta, kesh shijuar ndeshën bashkë për bashkëshortën tënde, tani shijo dhe Çekin, se më the që hapi radhës, ndjesë dhe mbajta pak më gjatë si që kishim planifikuar, se më na u desh për shkak edhe të ngjarjeve politike ta shtynin pak intervistën së bashku, kështu që bashkë me bluzën që e ke dhe simbol se sa herë Shqipëria është në fush për ta veshur, dile dhe shijo Çekin. Kështu që faleminderit shumë që të kisha në këtë lidhje. Të përshëndes. Juve ditën mbarë. Krejsi. Mirë, ndoqëm edhe një reagim nga një nga tifozët shqiptarë të cilët patë mundësin të udhëtonte nga Italia drejt Çekisë për të ndjekur ndeshjen e ditës së djeshme, për të sqaruar disa nga detajet kryesore sa i përket thirrjeve, përdhosjes së flamurit, edhe sa i përket ndoshta dhe komësisë së atyre të cilët kanë provokuar. Por sigurisht na tha dhe Gentiana Limadhi në këtë lidhje të drejtë për drejtë që kishim në Euronews.al Albania, ai na tregoi se momenti i flamurit, të cilët ishin kthyer kok poshtë, ka zgjatur deri në pjesën e parë, duke qenë vetëm në pjesën e parë, duke qenë se ai së bashku me tifozët e tjerë e kanë denoncuar si ngjarje dhe më pas janë marrë masat përkatëse për t'i larguar ato nga stadiumi. Do shkojmë te disa nga lajmet kryesore.